Edhe pse e dishme se interpelanca nda e kreut të kuvendit ala Gjaferi mund të moskaloj, vëmëro dhe pëmëneja do të qoj procesin djeri në fund. Kreu i kësaj partije, Ristja Miskoski, dhe ose kure parlamentari me veprimet e ti, së të përseris 27 prilin, po partia e ti nuk do të bje prej këti skenari. Kryetari i Kuvendit për fat të keq është plot me primitivizëm dhe kjo rezulton me frustrime për të gjithë qytetarët, jo vetëm për ne që turpërohemi me ato veprime të pahishme. Ai primitivizëm në verit, por duhet të them se nuk është naiv, sepse ai primitivizëm ka qëllimin e tij dhe ai qëllim është që të shkaktojë incident të ngjashëm atë të 27 prillit. Por ato skenarist dhe organizator duhet të dinë se VMRO dhe pmn është më shumë se përvojë, më organizuar dhe nuk e ka për qëllim të vazhdojë këtë agoni në që dhe prandaj do të vazhdoj të silet me përgjithsi në kuvend. Taristjen Mickovski, Kryetari vë Mërode për Mënes. Për momentin, interpelanca e cila nuk është dorëzuar akoma ka vetën votat e vëmëro dhe pëmënes. Alanza për shqiptarët ka djetra ankesa ndaj punës së gjaferi dhe menagjimit të ti me ligjëvënsin, por deri në këto moment, nga kjo parti nuk ka një vendim të prerë për mbështetjen e interpelancës. Ne jemi parti opozitarën edhe mbi bazën e këti pozicioni, ne do të diskutojmë në grupin ton parlamentarët dhe do të, të marim një vendim të caktuar. Alanza për shqiptarët në vazhdimësi ka qenë në një farforme në mpresion ose tendencë që të jetë e bojkotuar dhe të shmanget nga opinioni publik nga në e kryetarit. Opinioni është njoftuar dhe i ka parë debatet me koordinatorin e grupit ton parlamentar, zonjen Ilire Dauti, përshka këtë një tendence, për të vendosur gisht edhe mbit të drejtën e fjales, thonë nga lanca për shqiptarët. Vëmërodo për mëneja kishte paralajmërua një interpellantës të mundshme ndaj kreu të kuvendit që kurdole një nqizimet ku a i dëgjoj duke shardhe fyrë në punësit. Me gjitha të vendimi i prerë erdi pasi i gjaferi, mbyllit dyret në salën të mërkurën kundër vullnetit të tyre, nërkohëm që ata kërkonin të hapën dyërt. Për incidentin e parë, Gjaferi tha se nuk do të kërkoj falin në punësve që ka sharë dhe fyër, dhe se nuk i ka sharë ato, por qasin e tyre ndaj punës. Për të dytin, a ju arsuetua se ka të drejtë në bëllë dyërt, sepse ka për dëtyr të vendosë rejtë në salë.